Hej, përshëndetje, hapim ndryshe këtë vlog. Përshëndetje. Kemi dhe Alvin, dhe po na e bën makina pip. Po kalojnë njerëz para. Përshëndetje, mirë se vini në YouTube-in ton. Unë jam Rea, dhe? Unë jam Alvio. Alvio. Edhe ne do i kemi bëjmë pazar të fuqishëm, se kemi gjithë javën që themi. Do i kemi bëjmë pazar të këtegu. Kemi djelen shumë keqe dhe përndaj nuk po flasim do. Dhe unë si gjithmonë, nuk vendos kur syze, kur në historisë. Ju nuk e dini, por unë jam syri djathë të Alvit. Pse do thënë jo? Sa më shikoj çdo makinë që vjen këtej. Edhe mbrapa, jam kamerë funksionale. Multifunksionale. Edhe nuk e di, ndoshta jam acaruse, Alvi jam acaruse? Pjesërisht. Varet me rast, po ke fillu kjo vend mend, gjithçka. A, lumë kush më ka këtu, më të saj mirë që jam. Ishte e marrë, kujte se po vjen një makinë. Kujdes, panik. Është një makinë brapa, kujte se po vjen një makinë para, kujte se është një makina tje. So ati unë ecë me sy mbyllur, nuk do orientuar. O, zot, isha unë, nuk e di. Shoferi, po ecëm shpejt se ne, shikoj. Edhe, e ti në qa pëthok, unë nuk i thejmë unë dhe një gjë, me kam më ndjen këtu në kamerë, se shumë pëthok, pëse lukë ma the këtu, se a shumë është. A shumë mësuar. Mësu me mu. Po. Dhe kur i ka në ndonjë udhëtim, edhe i the, do vide unë se kam me rakë të të lëvetë. Unë jam një mikesh e mirë që ju a duat mirën. Edhe... Qa fletë budalliqë, ore? Dhe një filmi me budalliqë që nuk do hinë në kur, edhe jo nuk do t'i shkëri në kur këtë filmime, sepse unë nuk do t'i posë. Kemi shazë të shikori që me nduri të përandore i shëz. Krusko! Edhe a krusko. Re, krusko. E që kam për sot, jam fiksuar duke parë botën e Hollywoodit. Dashura që më janë mbushur të gjithë, përmbushur të gjitha tekat e mia, sepse Albi që rasi me pije dhe më ka bler një pallë këto. Do na bëjte pazarin. Mëngjes, reas, mor, vërjatë dhe këtu në mëngjes ujtë të ngrotë me mjaltë, sepse ja kam suar mami, dhe është vërtet që më mërë në që fëse keni dhimbje barku, ose dhimbje stomaku, ose në që fëse ju vijon për të vjelë. Ja, ku është dhe Alve? Mëngjesi. Dhe i thashën, hajde këtu, sa mua, erdhe të rruqë. Erdhe të rruqë, hajde rruqë. Sa mua, po qa do të dalun aty, sigur jemi në bankë. Bankën e partë të shkollë. Kështu. Kështu e kam suar atë më ujtë të ngrotë të? Pa mami. Ja, një edhe dhe. Uj vakët. I vakët. Me një majluke mjaltë edhe. Vërtet të shumë e mirë. Si për kolitin, si për stomakun. Po se unë të gjeva pak me dhim bje koliti. Dhe pse u gjeva më rëngra minuti. Se u përti. Se di. Mëm një salam pak të thate dhe pikam. Po përdojrë atë të unës dhe shumë mirë, sepse Alvi nga skuteri që... Nga i ftoti, nga i era, nga zhoj gjatë. Do me thënë gjatë tyre viteve me mbërë këtë kuqet me atharë. Këtë kuqet e i tharë.
Edhe kjo më ka ndihmuar shumë. Ka pak zonë pak të kuqe. Po të kuqe, po më shëri për mëse, më fal. Gjithmonë. Ne kemi marrë një hidratus shumë të mirë që është për çuna. Edhe ka dhe çmim shumë të mirë, dili me levertin që ose porosisni, tek una kishte dhe ofertë, edhe ato të flokëve e përdor, është matë, të pëlqejnë. Po, edhe i mjekës ka aromë të mirë. Edhe të mjekës po, nuk, shumë, nuk janë shumë bezdishëm. E ke ve? Kjo është e gjitha, sepse unë e kam shumë problem të jetë shumë shumë vajor. Por nuk është po, vajor. Po, mjekra me afton 2-3 pika edhe rije drejt. Po, rije drejt karo, karo edhe rije buk. Kurse kjo hidratu si thaj direkt. Ja, dhe ba të regoj unë gjithë rutinën e Alfit, të tre këshu gjëra ka. Që e, në vërtet mija. Në rutin ka që. Edhe atë takneve në njekuj. Edhe atë takneve që e vendosim bashkë, që duhet a vendosim që të dy. Edhe kështu për hidratus nuk vendosën, nuk vendosën hidratus, nuk vendosën SPF. Edhe jam lutur për atë hidratusin, po nuk ka faj, sepse janë disa edhe SPF që ta bëjnë sikur kemi vënë në fytyrë vaj, sikur është ajo ndjesia, edhe prandaj kurse tani ndihet rehat. Po e aprovoj Alvi, se shumë e teka për këto gjëra, është vërtet e mirë. Shikoni ne, për çfarë shohim ne? Shohim këtë bukurashin! Po që ka të roshit? Duhet të tregoj vetëm këtë tregoj të ti. Po mërëm dy pako, një të vaca pasionale. Jo, po një të në mbet, ashtu duhet të suvash. Alve bëri super blerje, se gjeti këta. Me sa gjeti mje, të gjeti me ofertë. Të pakon e ja, madhe. Sa ishte 15? Po, 36 copë, e gjeti nga 15 me lekë, e gjeti... 11? 900. 10 e 900. Jo, 11. 3.000 lekë ullje ishte. Po, 3.000 lekë. Po, 3.000 lekë ullje është shumë, shumë mirë. Kësi kur është vërtet në bankë të parë, edhe unë jam ajo mësusja të caru se që nuk po ishte të cimin. Adi, i këta një më punë. I ka i kam i bashkë. O, oh, më bërë dhe një plerje, tje. Still the one I want, forget the mess we made. All the things we shouldn't have said. You let your guard down, so I let my guard down too. You are still the one, can't pretend that you're not. So I won't, no I won't. I know we got our problems, but I know we can solve them. 'Cause everyone has gone home, but you still dance with me when the party is over. Problems, well damn it, I don't care, 'cause everyone has gone home, but you still dance with me when the party is over. Hey, tani do ju tregoj pazarin e nisim me këto që janë shumë shumë të shishme. E i hëngra gjusma, se nuk kam grëmë gjëzë vetë ora 2. Dhe duhet të përgatisim dhe drekën që do janë thjerëza me shumë mundëse. Por të tregoj pazaren, ka marrë këtu qese. Okej, okay. Bëm një pazar shumë të fuqishëm dje. Marrëm këto pecet, karto pecetat për fityrën. Marrëm këto për tualetin. Në ju shampo për bebe, po. Është për Albin që mos i bien flokët. E ka parë në internet që s'ka shumë kimikate. Marëm këto, që e marë gjithmonë, dhe është 10 për të pastruar sipërfaqet e barda. Marëm një përqimet e ruçit. Marëm shampo për trupin. Marëm bateri. Unë dove, vendosim tek dollapi për rrobat që të vinë aromë sa më mirë. Çanta numër 2. Vaj misre. Marë 2 shisha, marëm bira, 4 shisha, marëm kanel, tom peshku, sardele, jame, ariel, të ishte me ofert, ishin në bërë nga 12, më duke të 11 me lek, marëm dhe për mëngjura dhe për roba të barda, se kishte gogjelarja, bustin, kapsul, si quen, brisqe, dhal, kemi marrë 6 të tila, gjero farma, qim për ruqin, morëm qëmyr për zgara, se kishim drejt fundit. Këtu është qesja e fundit, morëm letër uzhine,
Marëm për zgarë, që ta kemi më kolajtë të ndetur. Marëm pjadin. Bira, se shtam. Marëm letër telefoni. Marëm vedëm dë ramen. Gjalp. Dhe vëshim për uqin. Kjo është fatura. Dhe në kushtuan salhanuva. Dhe gjitha këto 120 milek. Vajtën pak shtojnë, po këto kushtojnë hilacet e ropave dhe të tualetit. Edhe plus lavat, ato të lavatës vajtën, vetëm ato vajtën, nëse ishtë në dhërë 12 milek vajtën. Ja, kjo është pazari. Kushtuan këto. Prende vajtë edhe fatura shumë leka. Po munduam që të gjenim edhe gjëra me ullje. Tani do të gjenim në përvënde. Pazarit që bëjmë market, morëm një diçka për Revan, në Marjalfi. Edhe ndërko bëra pak vendosa tjerëza, gjithashtu vendosa edhe disa kocka që i morëm djetë të këshpari, gjithashtu të këfatura, arrova që t'ju tregoja e disa gjyrat të tjera të vogla. Edhe dhe bëjmë janë kocka shpër për supra. Dhe, shërani, qëpar, që ta kam parë dhe vjetë këta. Po ishte masa së dhe unë doja pak oversize. Dhe është paltoja më e bukur që mund të gjeni këtë sezon. Për vendimin tim gjithmonë. Edhe kështë të një shumë fantastik. Shikoni, më bërë masa lë dhe ishte 66.000 lek. Por, është një yll. Është shumë shumë e bukur. Më ndoj se edhe më shkon. Wow, sa bukur që është. Gjithmonë e kam dashur në palto të bardhë. Dhe asnjëherë nuk e kam gjetur. Dhe shkoni sa e bukur që është kjo. Me dhe të shka kështu edhe të mbyllësh këtu. E kam në kopsat. Sa bukur që është. E adhuroj. Ha, më ndoni se më shkon. Më ndoj se më rrish shumë shumë bukur. Ok, ta ullim pak kështu. Se bukur e jam, e pak të nërreqi, të uangi. Ajo të shka më pëlqen, është gjatësia, se shikoni sa e gjatë që vjen. Vjen një plëmbë. Pa këmba. Dhe ja, për të kombinuar me outfitet të ndryshme, është dhe shumë shumë ngrotë. Gjaz vape. Më përqinë ka qështë. A mire diçka tjetër, një palë qizme në një gjë? Jo, i thashë nuk ka gjësë së më duan. Realisht qizme nuk kemi vënd këtu se do vinë këpucët e Alvi të bëra unë me këtë. Nuk kemi vënd dhe bum rea, bligjëra. Por më duhe një palë të re se vjetë. Bleva unë vjetë? Po, bleva. Do ble pra? Po, do ble. Një që unë e fiksuar me këta lipstikat edhe kam ta të dy, e me thënë të drejten, këtë kam përdorër, dhe kjo është shumë shumë i mirë, është këtu. E kjo është porosia e re, por duzat rinë shumë shumë të hidratuara, edhe unë e adhëroj. Ora këtë që është në ngjyrë kafe, edhe kjo quhet espresso. Ja. Në gjamë vërtetë kur ke pirë kafe, edhe të kanë gëllur ajo, lumi kafes. Unë nuk e pi kafen, por që shof të këtë tjerët. Edhe, më përqenë shumë kjo është i preferori. Pasta është kjo, edhe pasta është kjo që vetëm dy herë mund të kemë përdojnë me numër. Nuk ishë në kështë të shifin gjokërin, por do vikin të shofin e batjetër, sepse unë gjokërin pjesën e parë një shifin e kam
Album ruar se filmet dhe i kam sugjeruar gjithmonë. Mendo sa i bukur do jetë dyshim Lady Gaga. Kria e mishit do doj të torë dhe ne do e heqim që gjithë kohës këtë shkumën që kryon. Tek dyqani ku mora aromën Chanticleer e kishin mbaruar. Vetëm ajo aroma nuk ishte që kisha marrë unë herën e fundit. Ato tjerat nuk më pëlqyen. Prandaj mora këtë nga Tezori. Edhe nuk e di a shptova mirë, po kishte një çmim shumë të lirë, por shumë vetëm 2500 lekë. Edhe kishte aromë shumë të fortë. Shpresoj që edhe për rrobat jetë mirë, do t'ju them në çopse. Bëm për roba, në fali që kam një karamele. Mora këto të krosmani, me limon dhe me ginger, për tani që ftohet pak koa edhe sikur ta regulon fytin. Mora dhe një shampo të krosmani, mora këtë gjyrën Leila. Edhe ishte për flokë, shampo, pasuron flokët me hidratim për një kohë të gjatë, pa i rënduar ato. Dhe tani është ora për vetë 8:30. Edhe e kam vendosur tek nishi këtu tek soba me zjarr të avash dhe shikoni si është shkëputur gjithë copat e mishit nga kockat. Ta le të gjysmore dhe ta kullojmë që ta bëjmë gjelatim nesër të jetë gati. Kam bërë mirë, më bëri alve një lojra derës tani dhe hapa unë dhe e troqi. Edhe thash që është kjo dhe nuk peta kush është, unë gjithmonë pes kush është. Edhe natë, drita ishte fikur, e hyrjes tani bje dere, se unë një kyqa që këtë gjitha, donë të të më bëndë loj? Donë të? He? Jo, nuk e hap! Jo, nuk e hap! Qfar? Po si më falë, pëse më bërë loj? Nuk ta hap, po ty të rrijgjith natën. E që të gjithë ty, pse më bere loj? Pse më bere loj, si kur isha hajdut? Nuk të falë. Ti e di që unë kam të merë. Së përrej do të në kemë, po loj, doj e ti të beje. Hajdut i ti? Jo, nuk ta hap, ta kam mbyllur këtu, në tre. Kyqa. Ik të mame jo. Ik. Ika këtejna dhomo, qa. Këmbë mama Lia. Qajti si një rria. Qa vëdali që është bërë? Vëdali që unë bërë apo bënë ti që bënë lojra? Bërë ju në bënë ti? Mi që është bërë tita, ty sa unë me qupat këtu me kamër, të thoshtë, oh, Peterën! Të isha unë do e bëja këte që sa unë nuk mbaj nërëve do të. Mbaj u nërëve? Për tasë njëtë? Jo.
Jo, s'para për për tjetë i shpirë, ti e qëtë si... Shumë i kujtë që tali? E kujtë që në rëndë. E, prandaj, mundoja ta hapja kujtë triqte. Edhe... Mundoja sanduica me proshut, me salat, pak majonez, edhe domate, kjo do jetë darka. Kështë e ime, kështë alvit. Proshutën e jetë si napolitanë. Pa, do ju tregojmë që parë në kasjet e mami alvit. Nuk kemi bateri, po do ju tregojmë si që thamë gjëra që ka sjell mami Alvit. Tregoj Alv. Shek. Shekën ja. Shekën. Këtu janë të qëruar. Të qëruar. Shkone si e në bandjali mami Alvit. Ja dhe, shek të të qëruar. Majdano, sa i mirë që nga... Kjo është rukola. Të kopshtit. Tuja. Kemi speca dhe kungujt vejgjën. Të kopshtit dhe. Na iku bateria dhe unë këshu i bëra një gjysëmo, jo një gjysëmo, 5 minuta gjumë të divani. Edhe po shikojmë dhe një serial korean. Edhe ka çaj mali, që vjen aromë shumë shumë e mirë. Më rëmë dhe për Ersin, sepse do t'i qoj Ersit në këshu në Gjermani, do t'i bëj një pako, që t'ja qoj. Proshut. Pjath ka të shkavalli. Shikone qa është këto. Gjeni do qa është kjo. Kjo është. Qa është kjo hi. Edhe e ti për të shfarë dhe përdori alpë këtë. Për qa dhe përdori? Zjehet në ujë. Në zjehet në ujë. Po. Aha. Gargare për... Gargare për bajame. Ti keni dëgjuar në hirë, sëmë se kam dëgjuar asë një herë. E shtë një ke vjetër. E di ta provoj Alpi. E ke provu ti Alpi? Alp, e ke provuar? Që i vokën? Më thonë në qofë se edhe ju e keni provuar. Këtu është ka salcko, si më falje, se se jam zhjona dhe me thënë tjeta pa i këtu me dhe jam shu po flas. Këtu ka domate kopshti. Karota edhe gjëra tjera. Kështu do t'i sistemoj pak, do t'i vendosë në frigorifer, gjithashtu vendosa dhe ujin që kemi zjerë, gjelatë gjelatinën e kockave, dhe shpresoj do dalë diçka e mirë, dhe unë këtu po e mbyll vlogun, dhe ne shifemi tek videoja tjetër. Mos harroni të na mbështesni me një subscribe. Shifemi te vlogu tjetër. Ciao! Ciao!